Për parësit janë vetë profesioni ti, i cili është mëse i nevojshëm aktualisht në Prishtinë. Mas 10 viteve mund të mos ketë fare rëndësi, por aktualisht problemet më të mëdha që i ka Prishtina lidhen me ndërtime, me urbanizëm, me levizet lirë të qytetarëve brenda qytetit, për cilët ky bukur herët ka fillu me i prezentu zgjidhjet, sepse zotri Vjetia më shumë po flet cilat janë problemet e Prishtinës, përderisa programi i Romës është i fokusuar ka zgjidhjet. Për parësi tjetër, mendoj është pashtu fakti i përvojës e ti ndërkombëtare, e kam thënë edhe një natë tjetër, ne kemi shpenzu shumë para këtu në Kosovë, shumica për fat mirë edhe para të donatorëve për t'i dërguar në trajnime njerëzit këtu jashtë, për t'i marrë disa përvoja nga jashtë për t'i sjellë këtu, kurse zotri Roma i ka tashmë ato përvoja. Mansi pajtona me Alilin kur thot gjuha e ti politike. Retorika. Retorika e ti politike dhe pjesërisht është edhe fakti se LDK-ja nuk është aq aktive dhe e strukturuar brenda Prishtinës.